Tani e kam një pyetje pikante për të dy, po besoj mas mirë është me u përgjigjë Simoni. Shtu kuantit i s'pikena problem. Për ata thashtë përgjigjet Simoni. A e ka formësuar në do një film pikpamjen tuaj për mardhenjen intime me njeri tjetrin? S'kja është më t'i dzivë dzoti vjetë. E pas ka ndo një rast, sigur. Oh, Simon. Shprehu. Zdi shka më thonë. Shprehu, kalzoj e që të burnin. Urna, se komplimin të ndishe me joat. Une për veti jem shpring këto tema, ti ta shë hiro adhe. Drejt, drejt, drejt. Nëse ki fjallin për film erotik, s'kam këshyur, me t'kalzoj drejt. Nëse ki fjallin për... Fjallin të vetë? Janë, po. Kam su zanatin ma herë. Garant ke këshyur futbol ti. Futbol ke këshyur. Futbol di. Futbol di. Nga... Për besë nuk shyri filma, besëm që bële kritikë. Asë Titanicun se ke pa? Simon, asë Titanicun se ke pa? Vjeshtën e trandafilave që kam po filmat e luftës në Kosovë i qërshë. Nga, mos kështë se për besë jo. Në notën e parë me kalash rridu me... Për e kësa në unë e marë, ta në herët vrejtje se s'këshyri, për në me s'këshyri filma. Ju erotik filma, kështu si... Unë në këshyri me... Unë... Unë prejnë për që ta di një aktor përveç Qën Laqit që e kam më hollë, që atë e një Qën Laqit. Atë pi Qën Laqit që e kam posë me mësu. Hajtë kalëzëm të mu. Për unë ka i me për... Qënë me do dhesh, atë me do plungën me një kapush, atë që e kam posë me mësu. Për shre edhe fotografit që rëkum kanë që. Në për do arhat ljove, në për do shtolla. Kështu që nuk besoj që ka posë... Plutra? Imaginove. Shkoll, shkoll. Shkoll vetit. Mirë, po e kalojmë. Plutëra? Oha. A, foltash. Foltash. Foltash për filma. Qa që është perfekt, so që mu nuk o bjem fort me shprej talentin. Se mi që aprishe. Ja fjalla për filma. Jo, për zotin, unë e filma shë shumë. Për dalim prej Simonit, unë s'muj me jetu pa filma. Si fmi, do me thonu në relaxin tem, edhe pasojat e mija të pagjumësis jo në vetëm filmat, kur trahatohen këta të dyonë, me këshyrë një film në qëtësi në shpivet. Nuk është që nuk në këshyrë filma erotik, po nuk në pëlqenjë, sinqeresht e kam, edhe e kum kalëzu vetën... Po nuk ishte tema hiqa jo, po... Zdi që ju ka pikjume që atje. Si shte tema i që asë pytja s'kishtë të dojtë. Kina arë. Kina arë. Me mendu në film romantik. Kina arë që atë. Oke. Kina arë që atë. Pytja e fundit. Pytja e fundit. Hajde. Cili nga ju i prish planët në sekondën e fundit? Simoni edhe në sekondë fundit edhe të para fundit edhe para një orë edhe të minuta gjithmonë është. Unë jam ideja, a pebojmë planin qështë të qështë, Simoni është taj që mërë thjeshtë, mërë një uftim për një mendruni, një dark me shku me ongër, Simoni i qëtë 250.000 kër efektet mund shme, do me thonë, e analizën, e studion, edhe në fund, qatë shumë që e analizën, i thama, alojmë krejtë këtë farpune, se për ira në shpe, ose... Jo s'pelen heq, ma si e ka analizu. Ti më si thu heq fillim? Kjo ka qatë shumë ideja, që une najherës jam me dëtëru me prish planë. Se me bo me ngu këta, kjo vish ideja është. Ka fona e aki pulla ti se ideja kam bëllë. Kjo vish ideja është. Falem dire. Dhe të me shellë në qendrë, ka me ta marrë një të shesh një zyre, vish për ideja. Zyre a ideja flutra. A një ideja paguhet? Po, normal. Po, une paguhet. Nësë matin kemi. Gjithë është ajo. A, u shumë se o bënë më horë, që? Faleminire, shumë që më thërë. Faleminire, për mdo këtë e në fundi. Po. Për mdo këtë e krybë, Zoja, po? Faleminire, shumë. Mirë, faleminire, shumë. Faleminderit shumë. Mine që tash. Mine tash. Mine beter me sy. Shene. Spodi, ja, une besa janë kombinimet të dyja. Edhe respekti edhe dashnia. Në kush që hargjohet dashnia, po obligimet të jetës, dinamika jetës, kur të bohën fëmija, kur të kapin përgjësit me siguru bukën për familje, të kapin gajlet, nuk mund është dhe mjë përkushtu shumë, shumë, shumë nuk...
ndryshe është adoleshencë që s'ki obligim ndaj kur shkohet veç me fluturu me njëri tjetrin, kur që nisin obligimet na për shtëpi, kur quhet më bëme po kur quhet në sapo me flok çra veshta, to shuk shto. E kom ja kom më shumë i bë detyrat me shiken, tashnia ata ti doket si dresh, si burr i mirë do. Se e din se e ki gru, e shohet ta zan banjon 2 sahat, ti bonsh nervoz, kemi shku në pun, dil të hangër, 2 sahat ta zan, po që s'ka ta shni, atë vish nervozen ato. Një farë kombinimi, dashni edhe respekt, do të më thonë, s'pëdi. Dhe të thotë Simoni po bën humor më shumë, sepse unë jëmë të kjo që njerëzit duhet gjithmonë të zgjidhin dashurin, sepse nëse një njeri nuk e respekton, nuk mund është me e dasht, e njëjtë ashtu vlen edhe për besimin. Në momentin që ti nuk i dashni, ti nuk toleran edhe në shta dhe nuk komunikon hapun,